Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Përshëndetit e dashur dëgjues të Radios Ngjallja. Ja ku takuam përsëri në emisionin ton të bukur të mësojmë t'i psalim Zotit. Në emisionin e kaluar, mësuam për lëshoren e së dielës së të gjithë shenjtorëve, kisha jote e stolisur si me një pëlhur të purpurt. Për arsye për vetësimit të pjesës, por dhe për ata të cilët nuk arritën që të dëgjonin emisionin e kaluar, le ta përsërisim edhe një herë troparin nga fillimi deri në fund. Ne kisha jote stolisur si me një pëlhure të purpurt me gjakun e dëshmorëve të tu që Në emisionin e sotëm, do të mësojmë shkurtoren e të dielës së të gjithë shenjtorëve në tingull të katërt Trifonos nga nota Ga, si frutat e para të natyrës. Shkurtoria është quajtur si arritja më lart e himnografisë e shekullit të 16-17. Ajo është prologu ose tërpari i hyrës i temës kryesore të shkurtores ku himnohet në mënyrë të përmbledhur shenjtori ose e kremtja. Emrin mendohet që ka marrë nga boshti ku mbështillej pergamena për lëkure, ku ishte shkruar himni, ose si të shquhet në gjuhën liturgjike, ilitarion, ose si pas një mendimi tjetër, e merr emrin nga prologu i saj, i cili ishte shumë i shkurtur dhe paraqiste temën e tërë himnit në pak kreshta. Shkurtoria përbëhet nga tropari hyrës ose prologu dhe nga disa tropare të tjerë të cilët quhen shtëpi. Në praktikën e sotme, ka mbetur vetëm prologu. Shkurtoria e së dielës së të gjithë shenjtorëve i referohet dëshmorëve hymbajtës, të cilët si frytat e para të natyrës, bota i blaton tek Zoti i cili, në rastin konkret, është bujku i krijesës, me ndërmjetimet e të gjithë tyre shenjtorëve dhe patjetër me shenjtoren më të madhe të kishës sonë, i cila është Hyllincia Mari, ta ruaj kishën në paqe të thellë me anën e Zotit i cili është i mëshirshëm dhe mëshirë plot. Përpara se të fillojmë dhe të formojmë disa tinguj muzikor, do të duhet të kemi parasysh disa elemente, disa kërkesa, disa teknika të cilat do të duhet i zbatojmë dhe t'i kemi parasysh gjatë këndimit në prambjendet ku do praktikojmë muzikën tonë bizantine. Së pari, ajo që duhet të kemi më tepër parasysh është qëndrimi drejt
gjatë të kënduarit, i lirshëm dhe pa asnjë kontraktim në fizik. Gjithashtu, një element bazik dhe shumë i rëndësishëm është edhe diksioni, pra shqiptimi i saktë i fjalëve. Fjalët janë jashtëzakonisht shumë të rëndësishme. Nëse nuk shqiptojmë fjalët, atëherë dhe kuptimi i himnit humbet dhe nuk bëhet e mundur. Dëgjimi i qartë dhe i pastër tek besimtarët, të cilët do dëgjojnë këto himne. Kështu që do të duhet jashtëzakonisht shumë mirë të përvetësojmë mirë tekstin dhe ta shqiptojmë sa më saktë të jetë i mundur. Më pas vjen pjesa më e vështirë, e cila është pjesa kënduese, e vijës melodike, e cila patjetër dhe kjo duhet të jetë e saktë. Por duhet të kuptojmë që gjatë këndimit jo të gjithë tingujt kanë të njëjtën lartësi, që do të thotë që disa tingu janë të ulët, disa janë të lartë, disa janë të gjatë dhe disa janë të shkurtër. Patjetër, një element tjetër është dhe tempi i cili në rastin konkret të këtij himni është një temp relativisht i shpejtë. Mos harrojmë që çdo himn ka dhe karakterin e tij në të kënduar, pra karakterin muzikor, i cili mund të jetë i gëzuar ose me pak hidhërim në varësi të tematikës që trajton ai. Do të duhet që përgjithsisht himnet tona kanë një karakter të dy llojshëm, ashtu siç e thon etrit e kishës, i cili është një karakter harmolip, pra jo karakter vetëm i trishtuar, as vetëm i gëzuar, por i përmban të dy këto ndjenja të gërshetuara me njëra tjetrën. Një element tjetër dhe shumë bazik është pikërisht këndimi me ndjenjë dhe sa më ëmbël i troparit, sepse duke qenë muzika jonë një muzikë shpirtërore, atëherë një muzikë e shpirtit do duhet që të jemi të kujdesshëm në interpretimin e këtij himni në mënyrë që të futet më mirë në zemrat e njerëzve. Përpara se të fillojmë dhe të interpretojmë të gjithë pjesën, do të doja që të lexonim tekstin nga fillimi deri në fund, pra tekstin poetik të kompozuar në tingull tërthor të katërtit Trifonos. Si frutat e para të natyrës, bota të blaton ty o Zot, bujku të krijesës, dëshmorët hymbajtës, me ndërmjetimet e të cilëve dhe me anë të hylinces, ruaje në paqe të thellë kishën tënde o mëshirë plot. Duke qenë se teksti është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm gjatë interpretimit të himneve tona, do të preferoja që ta ridëgjonim edhe një herë të gjithë tekstin nga fillimi deri në fund. Si frutat e para të natyrës, bota të blaton ty o Zot, bujku të krijesës, dëshmorët hymbajtës, me ndërmjetimet e të cilëve dhe me anë të hylinces, ruaje në paqe të thellë kishën tënde o mëshirë plot. Tani le të kalojmë tek pjesa më e vështirë, ajo melodike. Dhe të fillojmë të psalim himnin nga fillimi deri në fund, i cili, ashtu siç e para thash, është i kompozuar në tingull tërthor të katërtit nga nota ga. Ne si frutat e para të natyrës, bota të blaton ty o Zot, bujku të krijesës dëshmorët hymbajtës, me ndërmjetimet e të cilëve dhe me të thellë kishën tënde, o mëshirë plotë. Le ta dëgjojmë të gjithë troparin nga fillimi deri në fund, në mënyrë që ta mësojmë sa më mirë të gjithin dhe të krijojmë një ide të përgjithshme të troparit. Si frutat e para të natyrës, bota të blaton ty o Zot,
bujkote krijeses dëshmorët hymbajtës, mender mjetimet e të cilëve dhe me anë të hylindëses ruaje në paqe të thellë kishën tënde, o mëshirë plotë. Duke qenë se përsëritja është mëma e dijes, le të ridëgjojmë edhe një herë të gjithë troparin nga fillimi deri në fund, dhe më pas le të vazhdojmë ta studiojmë dhe ta mësojmë frazë më frazë. Si frutat e para të natyrës, bota të blaton ty o Zot, bujku të krijesës dëshmorët hymbajtës. Mender mjetimet e të cilëve dhe me anë të hylindëses ruaje në paqe të thellë kishën tënde, o mëshirë plotë. Le të fillojmë me frazën e parë të këtij himni. Si frutat e para të natyrës, bota të blaton ty o Zot. Si frutat e para të natyrës, bota të blaton ty o Zot. Le ta dëgjojmë edhe një herë të njëjtën frazë. Si frutat e para të natyrës, bota të blaton ty o Zot. Le të pasoj fraza e dytë, e cila është bujku të krijesës, dëshmorët hymbajtës. Bujku të krijesës, dëshmorët hymbajtës. Të njëjtën frazë le ta dëgjojmë përsëri. Bujku të krijesës dëshmorët hymbajtës. Le të vazhdojmë me frazën e tretë, me ndërmjetimet e të cilëve. Me ndërmjetimet e të cilëve. Le ta përsërisim edhe një herë të njëjtën frazë. Me ndërmjetimet e të cilëve. Më pas vazhdojmë me frazën e katërt, dhe me anë të hylindëses. Dhe me anë të hylindëses. Të njëjtën frazë le ta fillojmë dhe ta themi edhe njëherë përsëri. Dhe me anë të hylindëses. Në vazhdim le të dëgjojmë frazën: ruaje në paqe të thellë kishën tënde. Ruaje në paqe të thellë kishën tënde. Le ta dëgjojmë përsëri të njëjtën frazë. Ruaje në paqe të thellë kishën tënde. Dhe më pas le të dëgjojmë frazën o mëshirë plot, e cila bëhet përmes një mbylljeje karakteristike në tingull tërthor të katërtit Trifonos. O mëshirë plotë. Të njëjtën frazë
Le ta dëgjojmë përsëri. O mëshirë plotë, pasi mësuam të gjitha frazat së bashku, le të lidhim të gjitha me njëra tjetërën dhe të formojmë të gjithë rruparin nga fillimi deri në fund, të cilin do të doje ta dëgjonim dy herë. Si frutat e para të natyrës, bota të blaton ty, o Zot, bujku të krijesës, dëshmorët, hymë bajtës, me ndërmjetimet e të cilëve, dhe me anë të hylindëses, ruaje në paqe të thellë, kishën të dëshmorët, hymë bajtës, me ndërmjetimet e të cilëve, dhe me anë të hylindëses, ruaje në paqe të thellë, kishën të Të dashur dëgjues të radios Ngjallja, kjo ishte shkurtorja e të dielës së të gjithë shenjtorëve, me të cilën do ta mbyllim emisionin e sotëm. Si frutat e para të natyrës, bota të blaton ty, o Zot, bujku të krijesës, dëshmorët, hymë bajtës, me ndërmjetimet e të cilëve, dhe me anë të hylindëses, ruaje në paqe të thellë, kishën të dëgjuat emisionin të mësojmë ti psalmin Zotit.